Mirëmbrëma të dashur televizikues. Mirë se erdhët në emisionin Denoncojmë. Kemi të ftuar zonjën Marsida. Mirë se erdhët. Mirë se ju gjeta. Kjo zonjë do denoncojë para publikut se si kanë tentuar të adhurojnë seksualisht shefët e saj. Horra, thuaj më mirë. Zonja Marsida. Dëgjo, mund të më thrasësh edhe shkurt. Sida. Zonja Sida njihet që është më e nesërmja e Tiranës. E Shqipërisë, thuaj. Pavarësisht se ç'mendon Mileti për mua. E nderuar Asida, një pyetje intime. Jeni dorëzuar ndonjë mashkull deri më sot? Vetëm me burrin. Po Sida, si ndodhi historia juaj? Ky që do të tregoj sot është njëri nga rastet që më ka ndodhur. Shkova me fillu punë, sa më pa, nesër do të vishta. Sa e kam rrogën e pyta? Ta them te kafja, dha. Pim kafe dhe u çum. Sa e kam rrogën e pyta? Ta them rrugës ma priti. E çfarë rrugë? Po di gjë unë, e kisha menjen tek rroga dhe jo te rruga. Fillum të ec, a i para unë mrapa. Po pse kështu? Unë para e ti mrapa, tha ai, se mos na shef njeri. Pse mos ju shifnin? Apo rroga ma e sekret? Po pra, drejt e drejt unë e shkreta, a i para unë mrapa. Në loj ke hyrje e një palati. Në lova dhe unë. Rogën i thash. Pse, komës të ka të regu? Po pra, ta të regoj thate kati dytë se këtu kam shpinë. Shkova të shpia ti? Shkova se s'kisha pa në jërë shpi shefi. Të drejt ke, se ti vetëm në përzyra. A hytë mrena? Hym. Pit një gjonë? Jo. Dalim për drek më vonë më tha se du me ushtri i qikë se më kapi tensioni. Më shtetu, i thash. U shtetë, shefi. Ku po shkon mërë me gjithë këpucë në krevat? Gjvishin robat. U gjveshej. Se karën si këtë të adin. U gjvesh vetaj, apo gjveshe ti? Vetër e vetë. Nuk di me rejtë, Sida. U futu në krevat, edhe po më shiftën sy. Qfar ke, i thash. Më shtetu dhe ti, qikë, tha. U shteta dhe ti? U shteta dhe unë, se thash i shala po më trego rogën të shti. Po ti u gjveshe? Ja, nas një mënyrë, vetëm breke ka në tjere. Më falë që po të pysi da. Priti, prit, se ati do janë zirë bojën. E qëfar deshe me më thënë? Qëfar mathje shkishit veshur, apo tanga? Tanga ti kaminat se më bezdisin. Unë për zyrë baj gjëra serioze. Vesh brek të bardha, si punë rrjete, transparente. Arrum një minutë. Të dashur fëmi, largoni printit ka ekrani, se mund të kemi skena erotike. Jo ma jo, ta marim vesh gjithë. Në trego rogën i tash. Kur ai, vudorën. E ku? A ty e kuptova unë se ku e kishte menjen ai. Unë drejt e drejt e shkreta, a i me shenjë të nlik. Më shumë se 200.000 lek më tha, nuk t'jap. Pas ka qenë legend, nuk bo burri kështu. 200.000 lek rroga e t'i shkoj mrapa drejtën krevat? Po pse nuk i nxorë civiti? Më tha, ta shof pak civine dhe futi kokën për qarqafit. A ti që i dhe? Nuk ta tregoj, tash. Një mja ke bo, robi për një nërro. Jo se... Po na mori në përkëm. Kush e di sa ferma të neshme si puna juaj, bien viktima të këto të zyrtar të digjeneruar. Sidomos ty në 200.000 lekshave. Ai nuk ishte 200.000 leksh, po 200.000 leksh. Dhe ti do bësh mirë ti rregullosh këto dhëmbët. Më ka rënë nga emisioni që kam. I kam vënë 2-3 herë, po nga fjalët që përdorin këto shtumi këtu, më bien nga 2-3 copë për emision. Ja. Po ke në një ditë kështu.